Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin që transmeton Abdullah ibn Abbas dhe që shënon Bukhariu në sahihun e ti, ni'metani maghbunun fihima kethirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Dy mirësi i lën pas dore shumë njerëz, shëndeti dhe koha e lirë. Shëndeti është një mirësi shumë e madhe. Por njeriu e vlerëson shëndetin kur përjeton, kur vuan për ndonjë smundje. Apo kur shikon të smurët. Wallahi është një mirësi shumë e madhe. Por të rit nuk e vlerësojnë. Dhe koha e lirë është shumë mirësi e madhe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë dy mirësi që nuk i vlerësojnë shumë njerëz. E si mund ta vlerësoj e vlerëson një njeri kohën e lirë kur e hum kohën para ekraneve të televizorit, kur e hum kohën nëpër kafene, kur e hum kohën për shembull me bisedat kota të palishme. Normalisht një njeri i tillë nuk e vlerëson kohën. Për këtë njeri nuk është aq e çmuar koha, se po të ishte e çmuar nuk do ta çonte kohën në këtë mënyrë.